qytetarë, përfaqësues të medjave, përfaqësues të partive politike, ju uroj mirëseardhje në tërheqjen e organizuar nga Nën Komiteti për Shëndetësi pra Qendrës së Lëvizjes Vetëvendosje në Gjilan. Me temën që paraprakisht edhe jeni njoftuar shëndetësia në komunën e Gjilanit. Para se të filloj debatin, më lejoni që të përshëndes kryetarin e Qendrës së Lëvizjes së Vetëvendosje në Gjilan, zotin Ismail Kurteshi, të përshëndes edhe të tjerë të cilët janë të pranishëm. Të gjithë ne jemi dëshmitar se shëndetësia në komunën tonë, si edhe në tërësi në Kosovë, ka qenë e rëndë dhe vazhdon të mbetet në gjendje të rëndë. Pasi si që dim se asnjëra nga qeverit e pas luftës nuk e ka pas prioritet shëndetësi. Buxheti i cili nuk e ka pas as prioritet, mirë po nuk ka pas as vullnet politik dhe as moral që të mirët me problemet e shëndetësisë. Buxheti i ndarë nga qeveria për Ministrinë e Shëndetësisë është një buxhet të jetë i ulët, është dikun rreth 5.8%, e në rajon sillet rreth 14%, ndërsa vendet e zhvilluara buxheti për shëndetësi ndahet diku deri në 20%. Ky buxhet, po ashtu edhe nga komuna, buxheti që ndahet për shëndetësinë është të jetë i ulët. Dhe ky buxhet të jetë i ulët nuk i plotëson nevojat për të operuar shëndetësia si sistem. Andaj, ne jemi të ballafaqur me mungesën e kushteve elementare për punë. Mungojnë barnat nga lista esenciale, mungojnë mjetët për punë, mungojnë materialet harxhuese, mungojnë mjetët për diagnostifikim. Andaj, kjo ndikon negativisht në punën e shërbimeve shëndetësore, që po reflektohet te pacientët të cilët po detyrohen që të braktisin institucionet shëndetësore dhe të gjejnë shërim në institucionet private apo diku jashtë vendit. Kemi informata të cilat janë të sakta të na vjen nga Ministri i Shëndetësisë se për shërimin jashtë harxhohen mjete diku prej 60 deri në 80 milion euro në vit. Mjetet të cilat këto po të investohesh në shëndetësinë tonë do të derëshin në buxhetin tonë. Faktor tjetër që ka ndikuar në mos efikasitet në punë është edhe jo disiplina e mirë apo mos respektimi i orarit të punës, mendoj në spitalin regional të Gjilanit, ndërsa këtu duhet ceki se qendrat e mjekësisë familjare qëndrojnë më mirë në sa i përket ardhjevarjes, shkurjes. Në spitalin regional të Gjilanit me menaxhmentin e ri ka filluar të lëviz diçka, por jo mjaftueshëm, në të mirë. Faktor tjetër që ndikon që shëndetësia të jetë në këtë gjendje, sidomos në spitalin tonë, ku dhe punoj përse afërmi preki ato gjendje se që është në spital, është keq menaxhimi. Mendoj se keq menaxhimi ka ndikuar që në spitalin tonë të mjetët të cilat janë dedikuar edhe pse kanë qenë si donacion nga qeverit, ka qenë donacion i huaj, janë investuar, ne mendojmë se pa nevojë në spitalin në departamentin për nëna dhe fëmijë, dikun 368.000 euro, si dhe 25.000 euro nga buxheti apo nga tyrat e spitalit. Është bërë fasadimi i objektit nga jashtë, ku objekti ka pas pllaka të mermerit, si dhe është bërë izolimi i kulmit. Njëkohësisht janë ndruar edhe dritarët nga ato të aluminit dhe të plastikës, mirë po problemet janë evidente edhe sot dhe kësaj dite, ku gjatë të rreshurave atmosferike kemi rrjedhjen e ujit nga kulmi, ku jemi të detyruar, janë prezente edhe motrat e doktorët, e dim se nuk është diçka që vetëm po thuhet, jam të detyruar që të vendosim plastikës, korrita plastikës ose mjete tjera për me ndalë ujin. Kështu që përveç keq menaxhimit, një breng shumë e madhe e shoqënisë, e popullatës, besoj edhe jonja, është korrupsioni. Korrupsioni si tillë është prezent më të madhe në institucionet shëndetësore publike. Vlen të ceken edhe këto rastet që ndodhen në spitalin regional të Gjilanit, e që janë nënhetime, që janë një pasqyrë shumë e keqe për institucionet tona shëndetësore. Ka edhe shumë çka për të thënë, mirë po shpresoj se me kontributin tuaj
pasi që këto po shoh se ka pjesëmarrës të cilët janë në lëminë e shëndetësisë dhe janë ekspert në atë lëmi, besoj që kontributi i tyre në këtë rrjedhë do të jetë i dobishëm që të debatojnë për shëndetësinë në komunën e Gjilanit. Andaj, këtu jap fjalën juve dhe besoj që të jeni sa më të inkorporoheni edhe jo në këtë temë. Ju falenderit. Debatin e hapi, kush dëshiron të marrë fjalën, ja kaloj. Faktikisht, dhe ma herë të kishim pak në politikë, në një subjektivit, të gjithë faktikisht jemi në një kazan se i përkasim dhe më thëmë punëtorëve shëndetësorë të këti rajone dhe të komunës, jem doktorisha në vetëm dhe i repartin efektiv për spitalit të rajonal Gjilanit. Mu më vjen keq që çdo herë që mblidhemi në këto tryeza e debate, çdo herë duhet të konstatojmë, domethënë që gjendja nuk është e mirë shëndetësia, apo në ekonomi, apo në sektoret e tjera. Domethënë besëm gjithmonë me atë konstatimin e tillë që mu për vete nuk më pëlqen, po domethënë i tillë është realiteti. Derisa jam punëtore, domethënë një institucioni relativisht të gjerë, domethënë me kapacitet të madh, të punëtorëve, të profesionistëve, të lëmive, të ndryshme, derisa mundohemi të japim, domethënë mundin tonë, dijen tonë me atë çka kemi edhe mundemi megjithatë të shohim që çdo ditë ballafaqohemi, e pamundun është të mos ballafaqohemi me diçka për shembull në gjatë kryerjes së detyrës sonë, që është profesionalizmi. Domethënë ballafaqohemi me ndonjë mungesë, qoftë të aparaturës, qoftë diçka që do të na, domethënë ngecin e punën tonë, diagnostifikimin edhe trajtimin e rasteve që shpeshherë ka nevojë, për shembull jemi të detyruar ose të referojmë Prishtinës ose në qendrat e tjera më të mëdha. Shpresa ynë, për shembull, edhe këtu e kolegëve të mi që jemi, tash e dim që jemi dëshmitar që kemi një menaxhment të ri pako për momentin në spitalin rajonal, me qenë se unë jam aty punëtor, nuk mund të flas për shembull për shëndetësinë primare, sepse është edhe në kompetencat e komunës së Gjilanit direkt, kurse ne jemi lidhur me ministrim. Kemi shpresën ndoshta mos të lëviz diçka për të mirë, domethënë me një vullnet më të mirë, edhe s'paku të mos bëhen ato gabime që janë bërë nga menaxhmentet e mëparshme, të mos ketë shpërdorime, detyrës zyrtare, të financave, të mundohet që domethënë të bëhet një përdorim më i mirë i buxhetit në diçka që është e domosdoshme për punën edhe mirëvajtjen e detyrës tonë aty. Derisa, për shembull, nga njëherë Besa e përmendi mos shpërndarjen e mirë, për shembull të mjeteve financiare, faktikisht mos dhënia e prioritetit në disa gjëra, për shembull. Ne dim që mirë është të duket bukur edhe obove, edhe ndërtesat, edhe syri pa qef dhe pa mirë, po na për shembull jemi direkt lidhur me njerëzit e smur, edhe prioriteti ynë është shifta njerëz sa ma lehtë që është e mundshme dhe ma mirë të trajtojme, të shërojme. Mirë po, shpeshherë pasemi disa gjëra që janë më të domosdoshme edhe nuk i kemi për shembull. Në aparaturën e ndryshme që kishte mundur, deri me shpenzimet që janë bërë për shembull deri tani kishte mundur, edhe repartin e odontologjisë që janë tani doktorat të kolegët e mi, me qenë shumë a informizum, edhe repartinin, për shembull në repartin kur punojmë në si doktorin në repartin efektiv, me vite, domethënë që 13 vite mas luftës mungon një lift, që është për shembull, ndoshta janë këto gjëra të vogla mbi cek, nuk po vjen keq që po secili domethënë diçka është në diçka që është shumë prioritare dhe mungon që me pak mjete ndoshta të ishin realizuar. Ndoshta ky që më edhe më tutje në bisedë, po domethënë kemi mjaft ato çka na mundon secilin aty ku jemi direkt në punën tonë. Që lëvizja vetëvendosje është e terrible, po tregohet edhe sot se po udhëheqin këta doktoresha treja, të cilët vërtet janë
doktoresha profesionalisht mira, totalisht mira, do më thonë një lakmi edhe për parti tjera se të kyqen edhe gjenia femnore në këto. Flitet sot për shëndetësinë vërtet është vështirë, sepse mund të themi se asnjë qeveri nuk e ka pas prioritet. Të gjithë partitë i çojnë jashtë vet, kjo është veç po dihet. Mirë po ne kemi punu diçka në kuadrë të Aleancës për Armeninë e Kosovës për shëndetësinë. Jemi mundu që në fillim të kemi disa prioritete, të cilet sigurisht nuk kanë shku mirë, një ndër to ka qenë decentralizimi. Kemi mendu se nuk është mirë që Ministria e Shëndetësisë të caktoj njerëzit nga atje dhe të vinë për shembull njerëzit të cilët u pa se si që kanë shku. Është realitet, unë edhe për disa kohë kom thonë se populata është katandisur nga kjo shëndetësi, jo me fajin e punëtorëve shëndetësor, do të thotë, nuk kisha thonë se faj është kejt tek ne. Mirë po mungon gjithçka sepse nuk ka qenë prioritet. Na ka mungu keq menaxhimi, dilemë s'ka. Mirë po na kanë mungu edhe shumë çka të cilët në popullatën tonë të mjerë e kanë detyru, dhe u kam thonë para disa kohësh se e kanë detyru të shkojnë, përveç që këtë tha doktoresha Mirvete dhe Besa që po na shkojnë jashtë, janë të na shku me të madhe në regionin për rreth. Asgjë kemi kundër, konkretisht kemi shëllohun kur një numri më i madh i të rritme dhe fëmijëve shkojnë atje. Unë edhe atëherë kam thonë se jam shumë i sigurt se ata njerëz nuk janë më profesional se ne. Mirë po, faj është se nuk i kanë dhënë prioritet, mungon disiplina, ajo profesionalizmi, mungojnë mjetet, mungojnë banat esenciale tjera. Prandaj populata nuk ka ka t'ja mbaj, është bo edhe ta quaj një lloj propagande e keqe, kështu që repartet tona për fat keq në spital janë gjysmë të boshatisura, njerëzit janë mësyn ordinancave private, edhe atje në edin në çfarë kushte jetojnë me tjera. Shumë të ata njerëz që janë përkushtuar shpirtisht dhe moralisht për të punuar ashtu siç e kërkon shpirti i çdo njeriu. Këtu në Kosovën tonë, pas luftës, nuk është pyetje vetëm medicina, por gjithçka është në pyetje. Që është, nuk ka asnjë punë që mund të thush për shembull është shku në nivel ngritur moralisht e kombëtarisht. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Ta kemi gjithë këtë korrupsion në Kosovë, kush e ka menduar këtë para luftës? Askush. Ne kemi ditë që Serbia ka nashtu nga faqja e krejt, por vetvetja më e boktor është fatkeqësia e madhe. Aty ku s'ka profesionalizëm, aty s'ka historia ka më dur gjithmonë. U flet për medicinën, unë nuk jam profesionalist i medicinës, por shumë çka ndëgjoj nga njerëzit se çka është dhe si është duke punuar në të medicinën tonë kombëtare, bile në Kosovë më së paku. Askund nuk mund të them se për shembull është diçka mirë. Ato analizat në shumë vende bën jo në mënyrë profesionale. Është fatkeqësi e madhe. Që i bën barat për njerëz në formë gabuar është një fatkeqësi. Plus çmimet mund po vjen keq që edhe kjo privatizmi që ka fillu. Shkon në medicinë, atje ku është zyrtare, nuk kontrollohesh, po çon me shku të privatisti. Ne punojmë sindikata pare prezidme që jemi me skamnur, me jetima, me veteran luftës, me gjitha ato dukuritë që mungojnë të gjitha të mirat materiale familjeve. Kjo nuk shërtuat as medicinë, po as kundish. Kjo është i fatkeqësi për neve. Dhe duhet këtë, si medicina, si partit politike, mu s'u intereson cili subjekt. Është më e mirë, është më e keqe. Mu më interesojnë njerëzit me qenë mirë të gjithë. Po, një subjekt asgjë s'u bën për Kosovën. Po duhet bëjnë njerëzit e mirë për Kosovën e mirë.
për të ardhin tonë. E këtu duhet, e mos marrëveshja jonë mes veti për shembull, kjo është e pafalshme. Kjo nuk falet. Po, edhe në parlament, edhe gjithmonë këto i bëjnë këto, kush i bëjnë? I bëjmë na vetë. Pse? Pse nuk nalmi të dëgjojmë njerëzit që kanë prioritete, njerëzit që kanë vizione dhe njerëzit që vërtet janë përkushtuar që asfalt të jetës. Po na më bën ideja në shto, po me pas ide, pushteti është ai që kanalizon këtë nasun gazon, ose ai që pa pushtetin, çu që kanalizon që shtushkon treni ose autobusi. Qysh në start me shëndetësi është bëhe gare në Kosovë. Spetëm është caktuar një ministër e pakicave, sa për me mushi formalitet, sekretar permanent në caktuar Feraziliu, e dim kush është ai dhe çka është. Nipi Fatmesitiu, u shkuaj u arë kë, ai gare të tangonë kam po me ata njerëz profesor shëndetësisë. Me po faj edhe pjesisht është dhe joni, edhe mjekve dhe i qekuhus edhe i gjenarat e prezidentit e Krishtinës tonë. Shumicës mjekve i ka kombinu e agjendje, anarria e kryume në shëndetësi, dhe do më thonë, dilë kur tush për punë, zbanë qka tush, kur tush ko përnohet, sa është në rëndësi, në 5 vene, 10 vene, e në vishë mësë në prejkë për shtetin neve, nësë jetë përfajtë, mjekët të kemë përfajtë. Me po, është druk kjo gjendje, fajtojnë kësër tjetë qeveria, gjitha qeverit e drejta nishë në Kosovë, mas nej, bugjeti, s'ka bugjet. 2011 Slovenia 3 miliard euro ka pasur shëndetësi, ka nda. Bugjeti Kosovës ka 120 milion euro. Ka kemë të kanë shumë. Skimi jetës monti aparatura moderne. Tje vjen aparatura moderne, në që e kanë tru për kardiovaskulare. Pa e do të në furnizu me njete shtesë, hargjorë, nuk ka mjetë. është këtë shmenangjimi po, gjithësësi. Do është partneritetin publiko-privat ma mirë me paguar në QKU 1.000 euro, se me shku të Filipi ose në Gjaklavis me dhonë 8.000 euro, kështë. Mirë po, dikush nuk do me regullu ka gjendë me qëtëm. Mirë po edhe qytetaria është pasive, mjekë qytetar, teknik medicinal, nga ka kap një anari, një apati e përqeshme, nëse vazhdojmë që shtë fështirë, kemi dalë për kësa gjendë. Asë një asjem që nuk e fajtë, të fajë është një përqeshme. Flitet për shëtësin, ka fjallë bëllë, ka kritik bëllë, ka dhe lavdrata, nuk është vetëm tërë. Edhe tash me këso fjallë nga mujë me zja dhe njësë. Dhe të mëne kësha bo pytje, kësha bo kërkes, apo kryesis, me qëfar ide, me qëfar projekte nga këshin nëzirë këtë qashtë. Si këshin mujë me dalë prej saj situate, pika të shkurta mëna njoftu se fjallë, po kam ka për kritik ndoshta deri nesër së ndalë një projekte. Me qëfar projekte kështë dalë një prej këti teme, shëndësisë për moment? Në pyetjen e doktora Lilit, kisha mujtë më përgjegjë, sa i përket lëvizjes vetëvendosje, lëvizja vetëvendosje është që të forcoj shëndetësinë publike, ku të kenë të drejtë të gjithë pacientët, e jo të jenë të privilegjuar, ata që kanë të shkojnë në ordinanca private apo të shërohen jashtë vendit, ndërsa masa tjetër e cila nuk ka, kështu që vetëvendosje është për përforcimin e shëndetësisë publike. Vetëvendosje po ashtu nuk e cekëm edhe prita nga jo të cekët edhe ligji për shëndetësinë dhe ligjin për sigurime shëndetësore. Edhe këto të ligji për sigurime shëndetësore, ajo e pjesërisht pajtohet me atë ligj dhe vetëvendosje donë që prapë mjekësia apo shëndeti publik të jetë prioritar, të mos ketë barazi, nuk është kundër shëndetësisë private. Mirë po donë që shëndetësia publike të jetë me prioritare. E kjo dihet kur krijon kushtet, se nëse tasht po ndalohet, bëhet ligji për shëndetësinë, ndalohet puna në shëndetësinë private, atëherë ekspertët besoj se ata që kanë punë në spitalet private apo ambulantat private, ekspertët e mirë do të na ikin prej institucioneve tona publike. Mendoj që me një rritje të dinjitetit të mjekut, në rënd të parë, në rritje të pagës, në krijimin e kushteve të mira për punë, besoj që do t'ja arrisim dhe do t'a stabilizojmë jo tash për tash, si shtatë jo, po nëse ne vim në përshtatë. Ta që mbikëqyrni shëndetësinë e komunës, keni detyrë shumë të lartë njerëzore dhe humane,
Unë ata që tha në fillim kjo zonja doktoresh Besa, disiplina nuk është në nivel, jo vetëm në spitalet tona, po ma mërmenje në qëse s'gaboj, asë në institucionet tona nuk është në rregull. Gjithë e kemi këtë anomali, këtë haos me qujtë. E tashti, në qëse së është disiplina në rregull, na, si që të ka rasti me shkugu një herë në spitale tona, une me një kolegë këtu që është prezent, kam shku me një spital, shpe për me një cilë, një pavion, që qunë jo, të gjitha dyrët shkrunat i përnë në filon, i fistiku, hapë, mshelë, kërë kur nuk pojtë me gjithë, asë një mjekë. A ishte kohë e punës. Ju lutëm qka është kja. Në qohë se na sformojmë në randë disiplinë, gjithë këmë, po shtetë, ku do që jemi, nuk jemi me mujtë me kryu shtetin. Shtu s'kryohet? Kohë e punës është, doktore nuk është vend punës, asë është këtë që punon për pranimin ose veç kontrolimin në ambalonta, si pitanin aty, asë është taj, asë është këtë, kjo nuk në shpije kërkonë. Kjo është kritik për gjithë neve, qoftë ku do koshit të përnu. Në qoftë se nuk e shikojmë shtetin tonë me majtë, si shpinë tonë, shtetë nuk mund të kryo kështu. Pra ndaj po pjenë thonja e një fajkë Kornicës që ka qenë runa zështë Shqipërin për shqiptarëve. Shqipëri dhe të boni zoti e për politikantë. Edhe tash, Kosovën e boni zoti e për unë i të rishto. Politikanë po e shkatrojnë. Jonë mija raste që dikush thamën që me zgjatë ose me zgjati, por nuk është në regull kjo që jemi të punujnë tash. Unë s'pe përjashtoj që ka punëtor mjek në dershëm. Por, shumica tërmuse, veprojmë kështu pëse kemi hapsirë për të vepruar, pëse nuk kemi në tërgjegje paspore, shtetënore, kombëtare, e morën në përkom edhe bim që gjendje. Punën mos ta morën në përkom. Ku do që jemi, qka do që punojmë, ta dim se tash nuk kemi kundra kujtë më në ku. Për para tash mi përna i banë Serbia. Ose gjendja në institucionet shëndetësore të komunës e Gjilanit nuk është as pak e mirë. Por sigurisht gjithë pajtohemi se po të mos i keshim këto që i kemi, gjendja do të ishte shumë ma e keqe. Prandaj nuk është çdo gjë e zezë, po është njerëzore që të kërkojmë më mirë se që është. Unë jam i bindur se as organizatori dhe as njeri nga ne nuk e kemi përgjigjen për dalin nga kjo situatë të gatshme. Por përgjigja mund të del nga diskutimet, nga identifikimi problemit dhe mandej propozimi për zgjidhje. Unë këtu sot po shoh profesionist të mirë, mjek me përvojë, njohës të mirë të situatës së shëndetësisë në Gjilan, prandaj e mora fjalën jo për t'ju tregu juve si është gjendja e shëndetësisë, po vetëm për t'ju nxitur që ju edhe t'i identifikoni problemet, edhe t'a pranoni atë që është e mirë, si shpranoj edhe vetë udhëheqësja e këtij tubimit, po edhe të propozoni zgjidhje të cilat do të na shërbenin të gjithë ne, do t'i shërbenin qytetarëve të komunës së Gjilanit. Prandaj ju kisha lutur juve profesionistë që të kontriboni në këtë drejtim, sepse edhe kjo është detyrë dhe obligim në radhë parë e juve që për ditë ballafaqoheni me këto probleme dhe mandej edhe ne të tjerëve që ko pas kohe, atëherë kur kemi nevojë, jemi në mesin tuaj. Ju falenderoj.